Shiko, e cëria dhe të nishme e dialogut ka shku me një pikë, po themi, fundore, për shkak të krizës që i ka shqyru, si dhe mos pas sulmit në Bajnës, këtë cila qëfar, soli edhe krizën e mos besimit mi dispalve, ku edhe faktori ndërkombëtar ju vunë një pozitë të vështirë në raportet që kishtë i kryu me Serbinë, ku gjithë kush priste kishte një radikalizim qëndrimit të faktori ndërkombëtar ndaj Vučić, gjë e cila nuk ndodhi, por filloi një sulëm, po themi, i ndaj Zotit Kurti, duke vënë ata para presionit dhe shumë dilemave të cilët Zoti pajtohet me kolegun, i cili Zoti Kurti qëndroi stoik përballë këtyre presioneve dhe që do të kuptoj kjo. Ai qëndroi stoik, po Kosova i mori sankcionet, a? I mori sankcionet, po të gënë një farë mënyrë edhe qasjen e jashtme që ka faktorë ndërkombëtare për përzgjedhjen e këtij kësaj mosmarrveshje, pavarësisht faktit që ky dialog ndërmjetësohet dhe është i lehtësuar nga Bashkimi Evropian në niveli më i lartë i përfaqësimit të politikës jashtme dhe sigurisë, sikundër edhe ai i përfaqësuesi posaçëm, por mahet në një kontekst ngjarësh dhe zhvillimesh të cilët përkojnë me zgjedhjet e fundit në Bashkimin Evropian, ku kemi një dominancë të forcave të djatha që janë kundër perspektivave integruese të vendit Ballkanit perëndimor, apo janë kanë një qasje disi më restriktive, një qasje ndaj nacionaliste, dhe janë kundër këtyre agjentëve. Do kemi po thua nga rezultati këtyre zgjedhjeve, do kemi është një lloj frikë, po kjo ndryshim strategjisë. Është një lloj frikë që do pa në harmoni, do thal edhe në një po themi në realitetet edhe gjeostrategjike të krijuara edhe në luftën në Ukrainë, takimet që bën së fundi Putin në Korenë e Veriut, apo luftën ende me fjalë të pambaruar, një konflikti pa kuptim në lidhjen e mesme midis Izraelit dhe Hamasit, ku bëje e friksuar përsa e përket dilemave të pasigurisë që mund të vijë si rezultat një eskalacioni në Ballkanin Perëndimor, këtë konflikt mundohet të jape sinjalet e një soft power si është në natyrën e vetë projektit evropian, ku që e pa fuqishë për të qenë pjesë e zgjidhjeve të konflikteve. Dhe mendoj që duke qenë edhe në fund mandatit dy këto përfaqësuesit më të larë negociator, sepse këtu nuk kemi një prezencë të SBA-s, po këto dy të bashkimit qoftë Borrelli dhe Lajçak, të cilët kanë marrë nominimit e tyre për kaq këtë fund dhe mendohet që të mërohen në vendet e reja, japin ato mesazhet që Bashkimi Evropian dhe misionit të cilin e kemi në marrë do ta vazhdojmë parimi i vimësis. Ndërkohë që du të lidhë, pavarësisht retorikës që përdoret, që kurzohet dhe është i lidhur me procesin integrues, me disbursimin e fonde për Ballkanin Perëndimor 6 miliardë të tilla euro, ku